Mirëmbrëma të nderuar televizikues, jemi takuar përsëri në emisionin tonë të përjavshëm Meridian 18. Tema e sotme është një temë shumë aktuale, pasi jemi në stinën e verës. Ka të bëjë me shpëtimin e jetëve në det. Ashtu sikur është mësuar edhe nga mjete të ndryshme, në gjirin e Durrësit kanë lindur Baywatch-et e parë. Fibela dhe Luzimi janë dy personazhe të cilët ja kanë dedikuar këtë verë shpëtimet e jetëve në det, një misioni tetë fisnik. Por ka qenë një fillim shumë i vështirë. Ata janë nënshtruar një procesi tepër të vështirë selektues në Malzi, ku kanë marrë edhe dëshminë e aftësisë për këtë lloj profesioni i cili sapo ka lindur. Mirëmbrëma Fibela, mirëmbrëma Luzim dhe mirë se erdhët në studion e Meridian 18. Që të dy jeni student të Universitetit të Sporteve, Fakultetin e Veprimtarisë Fizike dhe Rekreacionit. Po. Si ju lindi ideja për t'ja dedikuar këtë sezon veror dhe pse jo edhe të tjerëve këtë profesion që është i ri në Shqipëri? Atëherë si fillim që ide lindi nga ministria, i cili është një program pilot i ministrisë, plani erdhi si fillim në fakultetin tonë të shkollës të Universitetit të Sporteve, Fakulteti i Veprimtarisë Fizike dhe Rekreacionit, i cili bodhe një selektim në përmjet disa normave në përmjet viteve të shkollës, edhe ishte një konkurim shumë i fort me një numër relativisht të madhë, 160 vetash, dhe ndërmjet tyre u zgjodhën 35 vetat që shkumbën në Malzi për trajnim. Fibela, sa e vështirë ishte marrja e certifikatës në Malinëzi? Me thënë të drejtën, kushtet kanë qënë shumë të vështira. Unë në fillim nuk arrita ta përbaloja dot. Kisha një siklet, kisha një pasiguri, isha e pasigurt të vetja ime, dhe mendoja që nuk do ta merja. Ishin dita parë dhe dita dytë, nuk isha mësuar akoma me regjimin, nuk isha mësuar akoma me ushqimin, nuk isha mësuar akoma me ambientin, sepse unë e kam shumë të vështirë të përshtatem me vende të ndryshme. Me thënë të drejtën, në fillim ishte pjesa që unë doja të ikja, kërkoja ikjen, po pastaj e mendova gjatë dhe ja vendosa qëllim vetes që o do ta marr o e lej fare. Dhe arrita. Lurzim, patët edhe probleme me hipotermin, pasi si që më thatë në periudën e konkursit, si shtalë dhe shoqe që temperatura ishe shumë eftodë, edhe kishte student që nuk e përbaloshe mirë të eftodë, se temperatura ishe shumë eftodë dhe ujtë, edhe ambienti jashtë ishe shumë eftodë, edhe kemi pas dhe rastit ku kishim edhe me hipotermin. Fibela, ju e keni kryer këtë kurs trenimi në një gjimë mes Petrovacit dhe Tivarit, ku uji Adriatikut është shumë i thellë, ka karakteristika krejt të ndryshme nga i Bregdetit Golemit, ku duhet të ecësh me 10 metra për të asur në thellësi. A është kjo më e lehtë? A e bën ky fakt më të lehtë punën tuaj? Që Bregdeti Golemit nuk ka thellësinë e malit zi. E bën më të vështirë. Për mua e bën më të vështirë sepse duhet të ecësi shumë para se të shkoj tek viktima. Dhe në momentin që unë ecja, arxhesh sa më shumë kohë për t'i dhënë ndihmën e parë një personi që mbytet. Por është dhe kjo pjesa tjetër që deri sa të shkojmë mund të kemi atë shpejtësinë shumë të shpejtë dhe mund të ecim më shpejt te viktima, dhe edhe kjo mund të ketë anët e mira pozitive dhe negative. Por besoj se deri tani me disa praktika që mund të kemi bërë sa kemi qenë pak të unë kam një javë punë, dhe kemi praktiku, dhe më thënë, dhe mendoj që dhe arrisë, dhe dalim. Luzim, i njëti profesion në dy relieve të ndryshme bregdetare. Ashtu si kurse është Malizi, kemi jugun e Shqipërisë, por edhe Golemi që është një bregdet ranor. Si pas jush, është më vështirë të bësh Baywatch-in në një bregdet ranor, apo një bregdet shkëmbor dhe një aftel? Ashtu, më vështirë natyrisht që është një bërdet guror, sepse aksidentet në të vinë edhe nga hedhjet në për ndetë edhe thesia shumë e malën. Normalisht rreziku mund të vijë edhe në përmjet tashet të detit, sepse ujti mund të jetë shumë i thellë, po edhe bërdeti rënor nuk është se është dhe disi më i letë, sepse si që tha dhe kolegi është dhe distanci që ne mund të shkojmë dhe të imbyturi, është dhe shumë e gjatë, shumë që do dhe një komë të gjatë për shkuar deri atje. Lurzim, nga grupi i përzjedhur nga Universiteti i Sporteve,
Të gjithë e morën në shpinë kualifikimit dhe atëherë, patën dhe qënë? Atëherë, ne unisëm nga Tirana me 35 student dhe 34 arritëm të kualifikoheshim. Një person për arsye shëndetësore nuk arriti të dilë deri në fund norma që kishë. Përse, arsye? Po, temperatura shumë e ftohtë e ujtë edhe ai nuk arriti të përballonte. Ndikoi shumë për keq të ushtrimit. Hipotermia. Ndikoi shumë për keq dhe ai gjendje shëndetësore e kishte gjendje shëndetësore psikologjike, ju mblodhen të gjitha gjërat bashkë dhe arriti deri në atë përfundim që edhe mjekët i thanë që nuk duhet ta vazhdoi. Se nëse e vazhdonte këtë gjë, atëherë mund të rrezikonte edhe jetën. Fibela, ju përmendët hipotermin si një faktor që pengon punën tuaj, por sigurisht edhe një për një notar është një korsonim i madh. Cilat janë ato mesazhet që të jep sistemi nervor qendror kur një notar përballet me shenjat e para të hipotermis, kur ai së pari duhet të kuptojë që është koha për të kthyer në breakdown? Në momentin që ai fillon të ketë dridhje, ftohtë, pirje të trupit, sipërme të qafës, të muskujve trapezit, të supeve, ndjenjën pirje dhe nuk je mundësi për notuar për më tej. Do ta kuptoj vetë që kupton është momenti për të kthyer në top. Notari që është momenti që duhet të thehet mbrapsht. Po nëse dikush ish për fill të shenja, a kërcenohet që rezisht jeta? Normalisht që reziton dhe e i vetë, jetën e vetë, sepse a i logaritë që të marrë një person tjetër të i dalin në ndim, dhe shu që reziton që rezisht jetën e ti. Ndërko, Lulzim, ju keni qenë në pjesën jugore të bregdit të Malitzi, diçka mos si për Tivarit, por fare pranë kemi edhe Ulqine, një zonë shqipfolse, edhe Tivari ka një komunitet shqipfolës. Trajnuesit ishin shqiptar apo malazez? Jo, trajnuesit ishin të gjithë malazez. Edhe u meshin vesh një fjalë me trajnuesit në anglisht edhe disi me përkthim që kishim edhe një studentën tonë që ishte malazeze, kishim edhe një përkthyes me vetë, që na ndihmonte me anë të komunikimit. Ju më thatë që nga pikpamja gjeografike ishte një gjë shumë interesant, po, ku përgatite, bënte manovrat edhe ushtria bosnjake, ushtria serbe, po, apo jo Fibela? Po, pra, ka qenë një proces shumë i vështirë. Shumë i vështirë, ka qenë një regjim ushtarak. Një regjim kazerme? Po, ka qenë, sidomos, ne që nuk ishim mësuar që vinim nga një qytet komplet ndryshe, edhe unë që jam rritë në Tiranë, nuk e imagjinoja do të kur që mund të shkoja të një vënd i til shumë i bukur, po ama shumë i vështirë për të përballu për atë gjë që në shkuam atje. Fibela, si që theje, një gotë tironce, por në Durrës ka egzistuar më parë një mentalitet që tironcet nuk dinot. Apo jo, a keni pasur të tila parëgjykime në plashën e kolevet? Po, kam pas, por unë nuk e kam problem. Unë e kam menduar që vazhdoj hapat e mija të para, avash avar, dal nga dal. Jo t'i futem vrullëshëm dhe pas të t'bi nga trampolina që hyplar t'bi poshtë. Du që hapat e mija t'jen të nga dalta, t'avashta, që t'arri sukseset dherën maj. Sigurisht një mentalitet krejtësisht i gabuar dhe shembulli që ju, gotë Tirone, shpëton jetë të Tundurës, është mesazhi më i mirë se Tironcët janë notar shumë mirë, aq më tepër që afërsia me detin dhe me gjirin e lartësit është shumë afër, shumë afër. Lulzim, prej sa kohësh veproni në Gole dhe a keni patur ndonjë situatë vështirë pasi edhe moti këtyre ditëve ka qenë disi paqëndrueshëm? Po, atëherë ne kemi të dy bashkë gati një javë që vazhdojmë punën në plazhin e Golemit. Raste shpëtim, rrezik mbytje nuk kemi pasur, por disa raste i kemi arë ndihmë pushuesve edhe për dhënien e ndihmës parë me plagë ndryshe që më gjatë aktivitete ndryshme në plazh. Një rast që ka qenë më i vështirë ka qenë nxjerrja disa djemve të rinj me varë ishin në thellësi dhe koha ishte duke prish, edhe ndryshoi në moment koha dhe hyna me varë të shpëtimit dhe i nxorën brejt. Të të në qenë rastet dheri tani. Fibela, sigurisht që ju si roje bregdetare, jo në kuptimin ushtarak për roje civile bregdetare, si mbi kyrës të bregdetit shqiptar, jeni të rinë në këtë profesion, por përdojnë edhe sinjalistikën, keni flamurin blu, flamurin portovali dhe flamurin e kuq, pak ashtu si një semafor. Të verë, të kuq, dhe jeshil. Publiku, plazhistët, a janë të instruktuar lidhur me këtë shenja? Në fillim, sa u hap, kur është bërë kulla e vrojtimit, normalisht nuk ishin të gjitha mjetet e duhura. Unë dhe kolegu im vazhduam
ti thonim pronarit që duan këto gjëra për të vazhduar në emisionin që kishim nisë. Flamuri kuq që është rrezik, që nuk duhet futen fare në det sepse deti është i turbullt, me dallë. Deti është i dallë, molli nuk është shumë i favorshëm. Bullimet e ndryshme dhe nuk është e favorshëm të më futen në det. Kurse flamuri verdh është që mund të futesh në det, mund të bësh not, por ama me mjete mbrojtëse siç janë komardaret, siç janë këto komardaret që vënë te krahët. Do të thënë duhet të ketë mjete. Flamuri verdh më shumë është sinjalizues për ato që nuk dinë atë mirë, që të vendohet merren masat që në brel që me masat e që mos rrezikojnë mbytjen, sepse deti mund të jetë dallë. Jo shumë dha, po rrezikojnë mbytjen. Lulzim, a është vërtet se në bregdetin e Spilles dallëgët janë më agresive se në bregdetin e Golemit, pasi del nga efekti i mbrojtjes së gjirit ursit? Po, të shi e vërtet është pjesërisht sepse edhe Golemi nuk është se ka një valë të vinë në mënyrë ballore, nuk është si plazhi i Spilles i ka në mënyrë që vinë anësore, dhe janë valët më të forta, valët më të janë falë luditës më të forta. Në këtë kuadër, a ju jeni një projekt pilot, a mendoni se numri kontingjenti juaj i atyre që ua dedikojnë jetën, shpëtimit të jetëve në det, ua dedikojnë kohën, do të shtrihet përgjatë gjithë bregdetit shqiptar nga Adriatiku në jonë? Po, do të zgjeroni si trupa? Fillimisht si projekt pilot që ministria ka caktuar për ne jemi, siç thash, dhe jemi trajnuar 34 lifeguard dhe ky program përfshin 7 kulla vërtetimi në të gjithë bregdetin shqiptar. Duke filluar nga jugu në veri. Dhe janë zgjedhur pikat më të larmishme të pushuesve dhe si fillim kulla është vendos, kulla parë është të në Dulem dhe të rjenë proces të kullet e tjera. Jam në proces të rekonstruktimi, dhe më thënë, do ngrijen të gjitha avash-avash, do 200 meter duhet pa tjetër të ketë një lefdhat. Fibela, sa e vështirë është për një vajzë të notoj kundër rrymës, kundër e tyre dalgëve të fëqishme? Me përmasët e mjetërpore, është pak e vështirë, sepse nga që jam edhe me gjëtësia shumë të madhe dhe ka rezicet e veta. Por, besoj, në momentin që ne jemi stërvit, unë në momentin që bëm trajnimin në Malë të Zi, direkt mas Malë të Zi, mas ja një javë gjys, ishim në Jalë, nga kursi i notit të veprimtarisë të rekreacionit, fakulteti jonë organizoi këtë nisëm, ishte një eksperiencë goxha gjigante, kishte sporte shumë të ndryshme, që na bëri ne të forcohemi akoma më shumë, dal nga dal, të esnim shumë, edhe në pjesën e notit, kishte lidhje dhe me trajnimin që kemi bërë në Malë të Zi, edhe atje ishte një proces, le të themi, regjim ushtarak edhe atje si në Malë të Zi. Dhe kjo na të pak të mua personalisht, më ka shërbyer shumë në lidhje me rrojt bregdetare, sepse kishim zhytje apnea, kishim zhytje me bombula, kishim kajak, kishim not, mësonim të gjithë procedurat, se si duhet të mësëm, si ne nesër dalim të bëjmë një instruktor noti. Dhe normalisht duhet të gjithë gjërat bazë që kemi mësuar, pavarësisht se ne disa paktën shumica nga ne dinin not, por ishin dhe nga të që nuk dinin. Normalisht gjithë do mësoheshin, dal nga dal, dhe ne kur dolem nga ky kurs dolim të gjithë, ishim shumë të lumtur se të gjithë e kishim mësuar notën, kishim mësuar një eksperiencë akoma më shumë, akoma më të mirë. Mua më shërbeu akoma për më mirë, sepse arrita të rrisja më shumë në nivelin e notit. Lulzim, kur ju shihni një objektiv, një lotar ose një pushues ose një fëmijë në rrezik, cili është stili notit që jep më tepër shpejtësi për të arritur atë objektiv? Atëherë stili notit që ne na ndihmon më shumë është stili krol, ku ne mund të lirë. Stili lirë. Dhe ne me të stil notit mund të vim në ndihmë më shpejt dhe gjithmonë normalisht sy trota duhet të jetë gjithmonë si për ujë që ne të jemi gjithmonë në vërtim të viktimës së personit që është duke mbyt. Megjithëse Lulzim kam përshtypjen se pakon çashojmë për garat e olimpiadave, stili i lirë është i pa imaginueshëm, pa kokën zhytur. Çka do thotë që nëse ti ngre kokën për të parë objektivin,
çarja e dalgëve me gjoks, rrit forcën e vërkimit dhe ul shpejtësinë. Po, është relativisht e vështirë, po çka kërkon një sforcë maksimale trupore dhe sforcë muskujt. Po, po normalisht është shumë i vështirë, po ne gjatë kohës edhe trajnimit që patëm në Malzi jemi mësuar me Stil Noti dhe gjatë kohës kur ne jemi edhe në punë tash e praktikojmë vazhdimisht që të ruajmë formën tonë trupore që të jemi sa më të gatshëm me ardhes ndihmë të personave të mbyllur. Pra, Noti Kroll me kokën ngritur, çka tregon që ju nuk do të humbni për asnjë çast objektivin nga vështrimi juaj. Po në rast se larg qof ndodh që ai zhytet. Për sa i përket teknikës së apnes, po. Deri në çfarë thellësi jeni përgatitur ta ndihmoni? Atëherë ne jemi përgatitur deri në një thellësi deri në 8 metra, por ne mund t'i vimë në ndihmë. Po them se për plazhin Lulemit mund të jetë një problem për sa i përket thellësisë, edhe them se do ja dalim edhe me të thellësi që të jetë. Fidela, edhe ti je përgatitur për një thellësi në apnea 8 metra? Pak më parë përmenda kursin e Notit të Jalës. Atje kemi bërë deri në 6-7 metra, dhe më thënë për pjesë për fizikun tim, në kuptimin jemi përgatit për edhe për njerëzit sipas kategorive, sipas njerëzit, edhe sipas organizmit, sepse një organizëm jo shumë i shëndetshëm nuk mund ta përballojë aq mirë sa një organizëm i shëndetshëm. Do të thënë, jemi përgatit për kaq metra, por nëse vazhdojmë ta ushtrojmë akoma më shumë që të jemi akoma më shumë profesionistë, normalisht që edhe mund të arrim akoma më thellë. Është vërtet një sforcë maksimale, pasi kam përshtypën e një thellësi 8 metra, trysnia e ujtë është e jashtëzakonshme, mbi çdo centimetër katror të trupit tonë. Po. Pra të lëvizesh, të shpëtosh dikon në një thellësi 8 metra, rallëpar edhe koka juaj është rrezik, apo jo? Po. Ju a thonë shpesh që është një profesion i rrezikshëm edhe për ju? Po edhe ne shpesh në këshillu që është një profesion shumë i rrezikshëm, po edhe për çështë shpëtimit, ndërtuar se ne jemi të tërëm të futemi në ujë, jemi lëndtar të lujë. Flasim për raste ekstreme, raste emergjencash. Po në raste ekstreme edhe ne marrim masat që në breg, sepse nuk nisemi, nuk është se reagojmë direkt. Mi fjalë, në moment që shohim viktimën, ne shikojmë edhe mendojmë se si t'i vim ndihmë. Mund t'i vim ndihmë edhe nëpërmjet ujit, mund t'i vim ndihmë edhe nëpërmjet mjeteve të shpëtimit, që mund të jetë varta dhe nëpërmjet vartës mund të zgjasin diçka në mjet tjetër. Mund të zgjasin bovën, një komardare. Gjithsesi, Lulzim, a ke menduar ndonjëherë është një profesion shumë fizik? Po. Dhe fizikuri e këtij profesioni qëndron se në radhë parë rrezikoni jetën tuaja. A ju ka thonë ndonjëherë dikush ka familja hiq dorë nga ky profesion pasi nuk është për ty, si për ju ashtu edhe për ty Fibela? Atëherë shtjellën e familjes kanë qenë të vazhdueshme për të për sa i përket profesionit, po kjo është një zgjedhje që ndaton dhe vetëm mua dhe është vendimi im, kështu që kam si dëshirë ta vazhdoj si profesion. Pra një veto. Po. Po për ty Fibela? Gjithashtu edhe për mua. Prindit e mi janë djersh, jam e sigurt që janë djersh shumë krenar për mua sepse jo të gjithë vajzat ose gocat mund ta bëjnë këtë gjë që kam bërë unë. Është një sakrificë nga ana ime sepse unë kam vendosur vetë hyj këtë rrugë. Ndoshta ato në fillim nuk ishin dakord që unë vazhdoja këtë lloj profesioni sepse kanë parajgjykime. Ekziston parajgjykime derisa ne dolëm në pa, atyre tani dal nga dal po iqet kjo tabu. Fole për parajgjykime, ndërkohë mua si gazetar nuk më ka shpëtuar një artikull mjaft interesant, mjaft i bukur, i shkruar nga një kolegi imi, Leonida Musaj, në një prej të përditshme më prestigjioze të shtypit shqiptar, ku ju kishte pagëzuar si Pamela Anderson shqiptare. Pa. Si ndjeni ju, pasi është një shumë e privilegjuar që Leo mua më ka bër imazh, më ka bër të eci me hapat, e përmend shpesh të hapat e mia sepse me të vërtetë është fillimi. Me të vërtetë ne jemi trajnuar, por nuk mund ta themi që jemi 100% profesionist. Jemi në fazat e para, kjo është eksperienca e parë jonë. Mendoj që duhet jem jo e lumtur, por shumë e lumtur. Leo ka qenë ai që më ka dhënë prokrajen e parë. Dhe jam shumë e lumtur që kam punuar dhe kam dhënë intervistën e parë me Leon. Po përsa i përket telefilmit Baywatch dhe personazhit të Pamela Andersonit, cilë është komenti juaj? Apo kinematografia nga realiteti janë dy gjëra krejt ndryshme?
Janë dy gjëra komplet ndryshe, por ndoshta më kanë bërë këtë nga paraqitja e jashme e imja që ngjason me Pamelën, por mendoj që të dyja kanë gjërat e veta. Do të thënë janë dy gjëra komplet ndryshme nga njëra tjetra, pavarësisht se kanë gjashmëritë e veta. Lulzim, profesioni i Baywatchit, pra i rojes së jetëve njerëzore në det. Po. Si pas jush, është më tepër një profesion që përket meshkëve apo femrave? Jo, për sa i përket saj çështje, që nuk është një profesion që i përket vetëm meshkëve apo vetëm femrave. Që pra që kemi është vetëm tonë në Shqipëri, që edhe reagimet e pushuesve kur pam Fibelën në fillim ishin reagime ua si ta mundsi një femër edhe jo shumë të mira. Po është një punë e arritshme si për femrat dhe për meshkujt. Po them se edhe Fibela si femër doja dalë të këtij profesioni, shumë vështirë. Lulzim, ju keni të bëni me një gamë të gjerë të jashtëzakonshme pushuesish. Ka pushues të shëndetshëm, po ka edhe pushues që vuajnë nga patologji të ndryshme. A jeni trajnuar që të përshtatni edhe taktikën e shpëtimit në bazë të një sëmundje që mund të ketë një person edhe në diçka për ndihmën e parë. Po, ne gjatë trajnimit në Malzi kemi bërë një trajnim për sa i përket edhe patologjive të ndryshme që mund të kenë dhe pushuesit gjatë në plazhe, kemi bërë trajnim për sa i përket sëmundjeve të zemrës, sëmundje kardiake, diabetit, për fraktura të ndryshme e tjera. Për sa i përket ndihmës së parë, kemi pas edhe një trajnim relativisht të gjatë edhe për ndihmën e parë, ku ne mund të vimë edhe ndihmën e personave të mbytur edhe personave që mund të kenë edhe probleme gjatë aktivitetit të tyre në plazh. Fibela, është më e vështirë të shpëtohet një i rritur me peshë trupore të madhe, një i moshuar, një ka kategori se kush është më i vështirë për ta nxjerrë nga deti? Nuk mendoj se ka kategori, për arsye sepse një person edhe pse mund të jetë 105 kg në ujë peshon shumë pak. Vërtet. Thjesht në momentin e nxjerrjes do jetë shumë e vështirë të paktën për trupin tim dhe për të nxjerrë një person aq të madh. Por në momentin unë mund të arrit ta nxjerr deri në breakdad. Pastaj normalisht do kem njerëz përreth që mund të ndihmojnë të jap ndihmën e parë. Lulzim, ekziston një shprehje popullore e Shqipërisë së mesme që i mbyturit u mbyt. Dua të them një njerëz në panik, që është duke luftuar me dalgët e detit. Ati t'i erën syt, edhe teksa i vjen njëri për ndihmë, i hidhet aty duke rrezikuar ta mbysë edhe ata. Po, që ishte edhe pjesë e trajnimit ku ne mësoshim edhe mënyrat e se si mund të lirohemi nga kapja edhe një personi që rrezikon të mbytet. Tashin ne, në momentin kur ne futemi në ujë për ta shpëtuar, e marrim parasysh çdo veprim që ai mund ta bëjë. Edhe ne po ta shumë i dim mënyrat e kapjes që ai mund të arritë bëjë. Cilat janë këto mënyra? Ai mund të bëjë një kapje me dy duar që mund ta vendosin në shpatull ose në kokë. Mund të jetë me një dorë, varet nga rasti si mund ndodhi dhe ne kemi mësuar se si mund të lirohemi nga ato kapje. Personit i mbytur, por në moment që ne lirohemi dhe kemi kontakt, mundohemi t'i flasim që ai të qetësohet, mos të jetë agresiv, që ne t'i përçojmë siguri. Po, t'i përçojmë siguri dhe që ai të na besojë neve dhe të mos luftojmë me detin, sepse sa më shumë luftojë edhe ai fillon dhe pije ujë dhe rëndohet me shumë situata dhe na vështirëson më shumë të punën dhe neve. Fibela, në një krizë paniku të një pushuesi që të mbytet, sa e vështirë është të ruash gjaktësinë dhe ta çosh me sukses operacionin e shpëtimit? Duhet të jesh sa më i qetë. Duhet ta kesh çdo gjë, çdo problem që mund të ketë jashtë kësaj pune, duhet të jetë e zeruar. Për arsye sepse edhe personi që don ta ndihmosh nuk e ndihmon dot, i fut më shumë atë gjendje psikologjike, akoma më shumë se ç'ai e ka. Si tek vetja ime, si tek personi që mbytet. Mendoj që çdo gjë duhet merret me qetësi dhe pavarësisht se normalisht në një moment që mund të jetë një rast, si që njerëzori që jemi të trombësh në fillim. Por un pata një rast sot. Një fëmijë rreth moshës 14 vjeç, po bënte apnea. Dhe në momentin që po bënte apnea, unë po e shikoja, po e vërtetoja me dy lëbi. Po e shikoja lëvizjet e atij që ishin të njëjtat me një që është që po mbytet. Sinqerisht në moment u friksova,
si ishte rast i parë që më të ndote për një javë punë, është duket pak wow, duket si ku gënjej, por jo, më ndodhi vërtet sot. Dhe unë ndjeva shumë e friksuar, thash, të lutem bel që të sohu dhe shko. Në moment, zbrita poshtë, i thash të lutem, në basi doli, dhe më thënë ishte gati 10 minuta që unë po e vërojtoja dhe po ndjeja shumë në frikë, shumë në angë. Zbrita poshtë, i thash, ju lutem, erë tjetër, mos ma bëni këtë gjë, do shta e një fëmi, nuk e bëri me qëllim që të ma bënte mua kastile, por thjesht, lëvizjet e ati më bënd të dyshoja shumë. Dhe kjo ishte rast i parë që ndjeva veten shumë friksuar, por doja ta lidhja me këtë që ju sapo më thatë, që kjo gjendje psikologjike duhet të jetë shumë e zëruar. Pavarësisht se ishte kjo erë, miku kjo frikë dhe nesër nëse më ndodh akoma më keq se kaq, normalisht do jetë një përgatitje shumë shpirtërore, fizike, mendore e gjithanshme. Lurëzim, shpeshherë grupe nëzënsish, të cilët nuk është të dinot mirë, marrë një pedalo dhe shkojnë deri 2-3 milje detare largë. I qënë rrima diku tutje. Keni patur situatë të kësaj natyre dhe a mendoni se momentin e dhënjes se një pedaloje me qëra për një orë, dy orë, tre orë, a mendoni se duhet instruktuar për një limit të kësaj pedaloje? Po, përsa e përjet pedalonëve, ne si qendër plazhi që jemi vendosë, që kemi folë edhe me pronarët e cilit zotrojnë të pedalonë dhe kemi i dhëmë për informacion që personat që nuk dinë notë pajisë me jelek shpëtimi. Dhe kjo është një ndimes që në vjen jo vetëm ne, për e personat që nuk dinë notë, sepse si shpërmenet dhe ju janë grupe studentësh, ata kanë si qëllim të lozin në thesi dhe gabimisht e shtyjnë njëri tjetrin në ujë dhe ai rrezikon të mbytet, dhe ata nuk mund të vinë ndihmë se gjëja e parë që ata reagojnë është trembën edhe largohen aty. Për sa i përket rasteve për shpëtim, një rast kemi pasur ditët e para, koha ka qenë shumë e keqe dhe disa studentë ishin në thesi dhe rrymat detit po i dërgonte lart dhe ishte ndërhyrja ime me motor ujë që i nxorën në breg. Lurëzim, të bësh Baywatch-in, sigurisht do t'jesh edhe një ose mirë i motit. Kemi erën që ndryshon, dalgët që kryohen pa pritur. Si pas përvojës uaj, duhet t'i besojmë edhe empirizmit. Cila është ajo erë që shkakton dalgë më të mlaja, të cilës duhet t'i ruhen edhe pëshuesit? Ata që erë të variojnë si pas kohës. Erë që është më e frishme është era virilindore se cila ndre dalgët më të larta. Sa erën i kemi më shumë frikën dhe në moment që kjo erë fillon bëhet dhe më e fort, ne i sinjalizojmë pushuesit me antiflamujve që kemi në qendrën tonë. Ngrihet flamuri që është rrezik. Fibela, për sa i përket ardhmërisë, deri në shtator do të vazhdojë ky projekt. A keni menduar që edhe verën tjetër të bëni të njëjtën punë? Pse jo? Në ambientin ku ndodhemi. Apo do të shihni se si do të shkojë ky segment kohor qershor shtator? Po, në ambientin që ndodhem unë te Miami 2 me gjithë kolegun tim Lulzimin, janë kushtet vërtet shumë të mira që ne ta përballojmë me sukses këtë nisëm, por mendoj që në momentin që kjo ecën shumë mirë dhe ja arrit me sukses, pse jo? Pse mos të jem akoma më përgatitur, akoma më shumë e stërvitur për këtë punë. Ashtu sikur se jeni ju Fibela edhe Lulzimi, të dy jeni dy atletë, pasi jeni edhe atletë profesionist, jeni student të Universitetit të Sporteve, të veprimtarisë fizike dhe rekreacionit. Sa ju ndihmon literatura që keni asimiluar në shkollë për të përballuar të tilla situata, pasi jeni të përgatitur jo vetëm me muskuj, por edhe me mendje, siç thot latini, mendja shëndosh në trup dhe të shëndosh. Atëherë, për sa i përket dhe përgatitjes tonë që ne kemi vite që merrem me sport, që ne është një plus i madh për ne, që ta përballojmë edhe ndarkesa ndryshme që mund të jenë në plazh, është gjithmonë në favorin tonë, sepse çdo gjë që mund ndodhi ne mund ta përballojmë mirë, sepse edhe trupi i jonë është përgatitur me ndarkesa ndryshme, edhe nëpërmjet kohë ndryshme. Një dhe pyetje për ju, Fibela. Të
nuk kam çfarë të shtoj kolegut. Tha gjithçka. Kemi mbërritur në fund të minutazhit të Meridianit 19. A keni ndonjë gjë për të shtuar, ndonjë mesazh për sigurinë e plazheve në Shqipëri? Atëherë, dëshirohet të gjithë pushuesve pushimet mbarë dhe mundohen të respektojnë sa më shumë rregullat e plazhit, sepse janë gjithmonë në favorin e tyre, që edhe ata mos rrezikojnë mbytyjen. Po jo. Doja të shtoja që të jenë akoma më të sigurt me ne. Të kenë besimin tonë. Kjo, vetëm kjo na mjafton që ne vazhdojmë përpara dhe ato të ndjehen shumë mirë me ne. Fibele Lulzim, në radhë të parë ju përgozoj dhe ju uroj për profesionin që keni zgjedhur, një detyrë vërtet fisnike. Është ky moment i ndarjes të nderuar televizikues me dy personazh shumë simpatik. Kemi kaluar minutat e emisionit tonë Meridian 19. Do të takohemi përsëri të ditën e ardhshme. Deri atëherë, mirupafshim. Faleminderit. Faleminderit.